Pra të ndëruar të lëshikues, ne unë jam gazetar dhe sigurisht për të bërë publik një fakt, kam detyrimin etik dhe profesional, ti referohem të pak të në dy burime. Kurse një gjukatë, si që është zonja del ponte, pa dushim, kur referon një fakt, ka detyrimin të japë të pandeurit, të akuzuarit, apo personit për cilin fakti referohet të drejtën të mbrohet, të drejtën të ketë avokatë, të drejtën të ketë dhe një institucion tjetër as një anës të vendosatë. Por, zonja del ponte, sigurisht në pension dhe jo gjukatse, po ish gjukatse, para pulqen të bëj fakt të kryer dhe të nëgjis inisiativ politike. Inisiativ politike e cila më vonë ka rezultuar, si pas gjitha gjasave të konfirmuar, që ka patur mbrapa interesa ruso-sërbe interesat cilat kanë funksionuar nga shtete që kanë qënë shumë më eficient se sa shtetet pro përëndimore në Balkanin përëndimore. Për fat keqë, kjo është e vërtet. Serbia ka qënë dhe mbetet një shtet eficient. Roli që ajo luan në Balkan është do me thënës. Interesat që përëndimi ka nda i saj, që ajo të mos shkoj kundrejt Rusis, janë komplekse dhe sigurisht duhet të zgjidhen por rasti i derpontes është një rast i cili sigurisht tashmë ka rënë, sepse këto fakte nuk janë marë në konsiderat në procesin e njësur nga një gjukat krete posatme pa precedens në historin e së drejtës nërkomtare realizuar në shtetin më të ri Europian të Kosovës, tashmë i ka ignoruar këto si të pavërteta dhe meret me dëshmi dhe problematikat të tjera të cilave do t'i kthejemi pa dërshim në analizën tonë politike, jo juridike. Por, në fund, ajo që mund të themi, libri reduzdoj për një perdu të caktuar bestseller. Dhe parimisht, si gazetar, duke analizuar faktin bestseller, them që libri është i më i Dhe sigurisht, shqitja përfajson interesa financiare pas. Dhe shqitja përfajson para në pension, parat e shumëta të bëjnë punë. Ne nuk po akuzojmë, ne vetëm po aludojmë, që zonja del ponte në fundë fundit ka përfituar diçka, pa nëvërsisht nga rkesave që i ka dhënë politike emocionale edhe njërzore historisë sërbo-shqiptare. Historisë ku nisi ngritja e Slobodan Milosevicit në pushtetin diktatorial në Sërbi dhe ish Jugoslavi, dhe në fakt aty kura kë pushtet. Me Slobodan Miloševiqin, në sajtë vullnetit përëndimor, i, dë, i, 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 i akuzuar nga komunitetin ndërkomtar dhe popit e tjerë të Balkanit si kriminell lufte, por që nuk u dënua për shkakt të vdekjes të ti të parakoshme. Nuk i rikëthejemi kësaj analize. Por, e vazhdojmë analizëm ton politike me veprimet që erdhe në pas gjithmon politike të cilat në fund përsëri rezultuan një hiq ose një dzerë me gjufk, si që thuet në jargonin popullor këtu në Tironë.